Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me gjithë se luftimet në Gaza i bën një vjet e ma shumë, shkatrimet masovike, gjenocidi, etnocidi, vrasja masive njerëzve civil, gravë dhe fmive vazhdonë, Akoma në një pjesë njerëzve heziton të fletë. Akoma dikush mundohet tjetë i paanshëm këtë konfliktë. Ashtu si kurse kemi thonë edhe në fillimin e kësaj lufte, se kur ka konflikt ujku me delen, thua shë jam i paanshëm anshëm dhe më thonë me qenë në krahun e ujkut. Edhe tash e një vjetë, ne po bindemi se fatkesish një pies e lidershipit të shteteve të botës, ata në këtë situatë kur ujku e sulmon në delen, mundohet të luan rolin e paanshëm dhe realisht e ndimon ujkun për të vazhdu kasaphanen, masakrën e fmive, grave, civilve, djegjen e gjallë të tyre të dhe fatkesia të jetë me ama dhe kretë kjo shkon në dhe thot e në kohë reale. E shohim na hë për hë si vrasin mjërë masive civilt e pa që u detiruan të zhvendosin nga një vend të jetrin, veç për të mos braktis atë dheun e tëra, vend lindin e tëra, aty ku kanë lindur aj, baba, gjyshi, stërgjyshi, katëra gjyshi, e rënd, dhe thot pas arsit, para arsit e ti. Në këtë situat, fatke si shna kemi shtetet më dha, që jo vetëm heshtin për ata edhe e ndimojnë me armatim, e ndimojnë me municion, e ndimojnë me ndima ushtarake, konkretisht bën bashkë veprimtar të kësaj ushtrije barbare në vrasjen e civilve. Kone fundit, e fundit, vërrejë tendenca për të shkatru verju në gazës për të rafshu, rafsh me dheun. Të mos ngerit aty as një objekt, as shpi, as spital, as shkoll, as gjami, asgjë, as njerë dhe gjithë sësi. Sepse ata mendojnë nëse i vrasin të gjithë, i shkatrojnë të gjithë, e bëjnë rafqë atë tokë, se një ditë ata kanë më në atë vend që e kanë okupu, dhe kjo është mashtrimi maj madhë që i ka godit ata. Me gjithë se ka lider politik, kryetar, qeverish, të shtetet e ndryshme që dalin her pasere, edhe janë të zëshëm në kërkesat e tyre për të ndalë këtë gjakderdhje të të mërshme të shmendur që ndodhë në Gaza dhe në Palestinë, mirë po kujt i drejtohesh. Atyre që i kanë mbuluar kan vesht e tyre dhe i kanë mbjullur sytë të tyre dhe nuk dojnë me pa asgjë përveç realizimit të planeve të tyre ogurëzeze të ndërtimit të Izraelit të madh, i cili s'ka mu mjaftu as me Gazën, as me Bregun Perëndimor, as me Libanin, po as me Sinain e Egjiptit, po as me Jordanin, po as me Sirin, derisa të deporton të merr një pjesë të madhe të Saudis edhe të Irakut. Po, flamuri i bardh me dy vija kaltër të kaltërta të këtij flamurit izraelit, e jep mesajin se shteti Izraelit është mes dy lumejve, mes Nilit dhe Eufratit. Derin Medine të penga meri të Allahu a.s. është plani i okupimit të këti shteti, të kësaj ushtrije, të këture njëzve që sot e u dheqin këtë ushtri barbare në këtë të madhe që gjithë botë është duke po. Andaj, oksfami, një organizatë humanitare ndërkomtare dhe 37 organizat humanitare ndërkomtare e bën apelin që të kërkohet për liderve politik kërkojnë nga ky kasap që të ndalë këtë kasap në Gaza dhe të ndimojnë se cili me të mundet këtë popull. Thirje publike që të vazhdojnë për krajë humanitare sepse aty njëzit vdesin jo vetëm nga bombat, po edhe nga uria, po edhe nga mungesa e trajtimit në spitale, po edhe nga mungesa e ujit, po edhe nga smundjet e shumëta që përhapën përshka këtë mungesës të pastërtis, higjenës, përshka këtë situatës dhe rethanave. Në këtë këtë situatë, e kemi edhe uraganin, edhe tornadot që ndodhë në Amerikë, Helene edhe Milton. Shqipë në qka është interesant në këtë uragan dhe këto tornadot do thot këto tornade më shumë ti dëmtuan Karolinën e Veriut edhe Floridën. Dy qytete të mëdha me shumë milion banorësh. Me 10 milion banorësh. Karolina e Veriut është e njohur si shtet i bazave më të mëdha ushtarake amerikane dhe fabrika për prodhimin e armëve dhe municionit, ku shumica e banorëve të këtij qyteti janë punëtor në këtë uzinë. Do thot është vendi ku është përqendru forca u shtarake Amerikane. Florida është vendi ku jetën hebrejt matë pasur, edhe është lobi ma i fuqeshëm i cilin dërhyjnë në Kongresin Amerikan në shumë projekte ligje dhe dhe të vendime për të dhonë ndima Izraelit. Ato ndima vendosen në Florida të jepen dhe pastaj bartën në Karolinë e Veriut, futën në aeroplanët ushtarak dhe shkojnë në Izrael ato ndima. Pra, më bashkë të dy shtete, që njeri për këtyre shtete dhe qenë ka forca politike e ekonomike, dhe tjetra forca ushtarake i goditën këto tornado dhe kjo uragan. Dhe lanë pasoja shumë të mëdha. Do thëtë në bini milion shpi, biznese, fabrikat të dëmtuara, të shkatruarat të rësisht, me shumë milionat të dëmtuara, do thëtë, 7 milion njerëz kanë mbet pas tre e ket kjo do thot është një pasojë e asaj që na e quajmë dënim për Allahun xhelal. Allahu i Madhëshëm çka thot në Kur'an. Në surën Ar-Ra'd ajeti 31 thot kështu: "Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sanau qari'atan au tahul qareeban min darihim." Jo besimtarët ata që mohojn Allahun subhanahu wa taala. Për atë që kanë bë, ka më godit shkatërim, shkatërim, dhe do bjerë pran shtëpijave të, të tëra. Hatta jeti e wa'du Allah, kështu ka mendojnë me ta, dhe i sa të vend përëntimi Allah, inë Allah la ju khlifu l-miat, Allah nuk e thëmë përëntimi në vetë. E ratë a jeti të rëthënja. Andaj, gjithë ata popuj dhe ata forca në botë, që për krahin zulumin e qonë Allahu ushtin e vetë dhe gjenë Allahu mënyrë se si të hakmirët. E dini që ka thënë, banka botnore tha se nëse do duham të rindërtojmë gazën mas të shkatrimit dhe në duan 35 rrëth miliard dolar. Kjo është në start edhe pse pasë e është rritë. E dini sa thëjnë guvernatori i Karolin Zverjut për rikuperimin e dameve që ambohën Karolin dhe duhet 35 rrëth miliard dolarë koincidenc, rasi, apo si të bësh të bëhat, domin që shkakton të shkaktohet. Florida, që të vend ma i madhë, domet ma të mdoja 200 miliard dolar dame dhe 200 miliard duhet dhe më thonë të rikuperon ato dame. E kuptoni tani se Gaza për një vjetë shkatrim 35, 45, 50 miliard, 70 miliard dame, këta për një avë një uragan e shumë tornado, edhe në karunin e vidjut, edhe florit, edhe qytetet për rreth, apo shtetet për rreth, se këtu janë shtetet, qytetet, janë bo damet më dhoja. Andaj, Allahu i madhërishëm që thot neve në Kur'an? Kull siru fil ardhë, esnin tokë, fëndhuru kejfe kjana a kibetu lëdhine mi qabëllë, shifë se si Allahu i kanë dëshkuar ata që kanë qenë para jush. Kjana a këtheruhu më shrikinë, shumit se për tërë ishin Po, idhëtar, mos besimtar, kundështar të urnave të zotit dhe njërës që e kanë gjyjtë vetën deri në fytë me gjakun e huj dhe hakun huj. Sa por informat, në karorin në Veriut, ku njëseshin aeroplanat me qu armatim dhe municion në Izrael, mlidheshin populata vendore, duartë trokishin dhe prohorishin duke e përkra këtë ndim, ndim ushtarake që shenë Izraelit, dhe duke prohori, duke thonë, vritni palestinezët, vritni palestinezët. E kur vjen denimi Allahut, si kanë mundësi mu mbrojt për këti denimi të Allahut, subhanu të alë. Andaj, ne këto të ndodhi duhet me i analizu në prizmen e argumentit të në prizmen e asaj që neve në fletë Allahut i madrishëm, dhe të të regojnë fëmijëve tanë dhe njëzve që jam, i kemë përreth, këto të ndodhi, me gjithë se kanë, kanë shqarimet shkencore, se temperatura e detit është rritë, dhe se tani e tutje ka me pas edhe ma tepër uragane dhe tornado, në themi, po, këtë kjo është e sakt, ama këtë kjo ndodhë në planin global të Allahu dhul Gjelal, që popujt kriminal, popujt mendje mdhej, popujt zulum qar, popujt agresor, ka me shkatru Allahu në formën që aj e përcakton. E s'ka dyshim, se kjo është njëra për ushtrive të zotit, tornadot, uraganët, janë ushtri e zotit që Allahu e qenë këndën ajë, dhe denon me këto këndën ajë. Ndë e jona është që na të qohim shkatrimin e popëjt më hershëm dhe të marim sim, dhe të qohim se si Allahu i madhëshim i shkatron dhe këto popëjt. Dhe për të kuptu se atë që Allahu tha, wa inë në gjundena lehum ul-qalibun, me dë vërtet, ushtri tona ata sigurisht dhe jenë fitim tare triumfuse. Po fundi është në atë që cakton Allahu, kriju si gjithësis, jo në atë që e hartojnë njerëzit në, në tavolinat e tyre dhe zyret e tyre të strategjive, komploteve, dhe thot ideve, në qërtanjeve të tyre, plan programeve, për zgjerim, për okupim, për agresion, ato janë planet njerëzve dhe i lën Allahu më ndodh diçka prej saj që ti ngrit ata në një shkallë më të lartë për të shkatruar dhe ndeshkuar më shumë. Sepse Allah i madhëshëm çka thotë, "Wa yam kuruna wa yam kurullah." Ata bëjnë kurthe. Por Allahu përgadit kurthe për këta kurthe xhi. E kurthet më të fuqishme me efekt më të madh janë kurthet që i përgatit Allahu subhanahu Allah. Andaj Allahu i mëshiron gjithë ata burra dhe gra dhe fëmijë dhe plot që janë vranë në Palestinë. Allahu i pranof si dëshmor të e ti, edhe ish përbleft me këto gradat të larta. Allahu ish përbleft gjithë ata bura, graf, mi e pleq, që të reguan një rezistencë heroike, një sakrifis të jashtë zakonshme. Edhe gjenocidi që botë sot në Gaza, bota thot e papar në isu një rezimit. Holokausti së është asgjo. Shkatrimi nazistve së është asgjo. Ate që e bon, bënë sot, neonazizmi, dhe thot sionist në Palestinë për gjithësi dhe nga zënë Allah i shkatrot zullëm dhe agresorët, andaj në këtë rast të mos e lanë pasdore gjdo lojndime që mund të bëjmë poplit tonë në Palestinë. Të gjitha lojtë e ndimës. E kemi përmenë vazhdimisht duke do thot e afirmoj problemin e tyre duke fol vazhdimisht për problemin e tyre duke kërkuar për qeverive tona duke mbledh ndihma humanitare duke bë dua se kjo duaja që na e bëjmë është ajo që e bën kë ndryshim klimatik në botë, e bën kë ndryshim këto tërmete, e këto zjarre, e këto uragane, duat e janë ato që shkaktojnë kur besimtarët sinqerisht elusin Allahun që Allah të shpëton popullin që i bëhet zullum dhe të shkatron popullin zullum kjo doa gjithë se si do pranot, edhe pse ndoshta merë pa kohë sepse këtë kjo është në suazat të urtësi se Allahut absolute dhe dhjesë të ti absolute. O Allah, ndimaj e poplin Palestin, o Allah, shkatruj agresorët dhe zulomqarët, o Allah, rahatoje zemrat tona, syte ton, jetën ton, nga pare e këtyre masakrave dhe pamjave të rishtuese që vazhdimisht i shofim në ekranet tona, letë përfundon këtë kapitull me marjen e haku të ati që është bëzullum dhe, dhe është marë haku, dhe duke ja dhanë hakun zullum qarit, ashtu si mërton zullum qarit. Dhe dhe shpër lefët, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.